Foto që po bën gjirën e rrjetit, si duke kryeministri Rama, vetëm 5 vjeç. Po bën gjirën e rrjetit sot një foto e vjetër kryeministrit Edi Rama, ku ai shfaqet në moshë shumë të vogël, vetëm 5 vjeç. Në foto mund të shihet qartë se kryeministri ruan edhe sot të njëjta tipare. Rama festoi pak ditë më parë 55 vjetorin e lindjes. Kryeministri publikoi në Instagram një foto të realizuar së fundmi dhe një foto në moshë më të re. Faleminderit pa fund dhe ndjes për pamundësit që t'ju përgjigjen një për një. Urimeve tuaja të pa fund me për 55 vitet e mija. Tek e fundit s'ka në rëndësi vitet e jetës tënde, ka rëndësi jeta në vitet e tua, shkruante Rama krahas postimit.